Atëherë po ju lëm të zgjidhni këtë shembull. Një mësues, një profesor bën dy testime gjatë periudhës, pra i bën një midterm dhe një final. Dhe e llogarit kështu. Pjesën e midtermit e llogarit me 40%, kurse provimin final e llogarit 60%. Ndërkohë, çfarë kërkon nga ju? Do të çdo gjashta është numri i studentëve që ai ka bërë. Dhe për studentin e parë merr pikët e para, pra të midtermit, dhe 50 është të testimit final. Dhe më pas për çdo student llogarit mesatarin e tij të rrumbullakosur me do të bëni round me 0 shifra mas presjes dhe do duhet të veproni në këtë mënyrë. Ndërkohë, ai kërkon që në fund fare ju të afishoni midis intervaleve. Për shembull, kjo 0-a këtu, për shembull sa nxënës janë midis intervalit 0 dhe 45, 49. Domethënë, pastaj tjetra është 50 dhe 59, më pas 60 me 85. Atëherë po e tregoj se çfarë duhet të bëni. Atëherë, në një skedar, pra në skedarin input.text, vendosni të dhënat dhe në momentin do ta konfiguroni, kur t'i bëni run, do duhet të dalë kjo pamje. Pra do dalin studentët, ID-ja është çdo studenti. Kur them ID-ja do jetë I-ja kjo, plus 1. Do jetë testimi i parë, testimi i dytë. Më pas në një kolon tjetër do duhet të vendosni mesataren e saj dhe më pas të numëroni sa studenta, pra janë 6 dhe sa prej tyre janë midis atyre intervaleve. Dhe kjo është shumë e rëndësishme që nëse ju vendosni, për shembull, shtoj edhe 2 të tjerë, do bëj 8 atë dhe do them, sikur mori 10 këtu, 100 dhe 100, të ndryshojnë automatikisht të dhënat. Ja, për shembull, kjo teçe është ndarë në këtë lloj forme. Pra do duhet që të bëhet me pjesën me input, me first streaming. Pra duhet të shtoni këto dy librari.